Sezoni si vjet që në veror jo vetëm ka nisur me vonesë si pasojë situatës së krijuar nga koronavirusi në vend, por ka vënë në vështirësi operatorët turistik. Menaxheri i një prej hoteleve elitare në Durrës, Blerim Norja, tregon për Adrianet se po zbatohet me përpikmëri protokolli sigurisë. Nga ana tjetër, ai e cilëson këtë sezon sa të vështirë, aq edhe të paparashikueshëm. Momentalisht po punohet me 20% të kapacitetit, saktëson ai, megjithëse hoteli ngrihet për gjatë vijës bregdetare. Në radhë parë janë masat, po themi masat shëndetësore që janë maska, dorezat, të cilët duhet përdoren nga pjesa shërbimit, distancimi në plazh, distancimi i tavolinave, masat ndaj shërbimit ushqimit, në protokoll më kanë vendosur saksisht si duhet zbatohen dhe si duhet shërbehet ushqimi. Dhe masa tjera që garantojnë jetën dhe shëndetin e turistëve. Atëherë Ministria e Shëndetësisë në bashkëpunim me Ministrinë e Turizmit kanë nxjerrë një protokoll, cilin duhet zbatohet nga gjithë subjektet që janë struktura akomoduese dhe shërbimet. Hoteli jonë për i zbaton përpikmërisht gjitha masat e marra nga protokolli, sepse kjo garanton dhe sigurin dhe jetën e turistëve. Them të drejtën, ky sezon është, si që thatë dhe ju, është shumë i veçantë dhe është i paparashikueshëm, sepse nuk dihet se çfarë do ndodhi dhe çfarë prurish do kemi. Normalisht në këtë moment në hoteli jonë duhet ishte plot me turistë nordik, polak dhe nga vendet baltike, dhe momentalisht jemi me një okupancë 20% sepse fluturimet nuk kanë filluar ende. Momentalisht kanë filluar vetëm fluturimet nga Bielorusia dhe Ukraina dhe kemi pak klient, po themi tuaj, që janë ukrainas dhe bielorus. Pjesa më e madhe pastaj janë klient nga Kosova, cilët përbëjnë dhe po themi okupancën më të madhe të hotelit ton, po që përqendrohen më shumë për fundjavave, premte të shtunë diela. Ky është një sezon pak i vështirë, çmimet kanë qenë goxha konkurruese dhe tulta për të joshur paktën vendet e rajonit, Kosovën, Maqedoninë, që të vinë pushën në Shqipëri. Paketat tona kanë qenë goxha të mira. Shpresojmë që kjo situatë kaloj sa më shpejt dhe të fillojnë dhe fluturimet e çarterëve që të presin dhe turistët të huaj. Në situatën e krijuar është e vështirë të përcaktosh pritshmëritë, thot menaxheri Norja, duke theksuar se gjithë kjo periudhë është shoqëruar edhe me kosto financiare. Pritshmërit, them drejtën, është e vështirë ti përcaktosh, jo vetëm nga ne, po asnjë nga operatorët turistik nuk i përcakton dot pritshmërit, sepse nuk kemi asnjë datë konkrete kur do fillojnë fluturimet dhe kur pritet. Ky vit ka pasur një dëm financiar goxha të madh për gjitha subjektet, jo vetëm në hoteleri, po ne kemi ndier më shumë pak të drejtën. Sidomos Durrësi, duke qenë se ka qenë dhe i dëmtuar dhe nga tërmeti, patëm disfatën e parë që ishte tërmetit, u krijoi një frikë panikë edhe nga kompanitë e huaj, të cilët filluan edhe të anullonin disa kontrata. Momentin që sapo kaloi kjo frikë, filloi virusi dhe Durrësi ka qenë dyer i prekur, po themi nga fatkeqësitë. Hotelet dhe restorantet për gjatë vijës bregdetare në Durrës kanë rinisur aktivitetin në 18 maj, ndërsa pritet që gjatë këtij sezoni të pazakontë të dominoj i ashtu quajtur i turizëm patriotik si rezultat i masave shtrënguese të ndërmarra në kuadër të pandemisë së COVID-19.